Haide, Brădiol. Îți fara berim că prun. Pați azam. Nu kemi ku me zgat shum. Ti, Brădiol, gjith për gut. Që ka bova ki. Pasi azem, prej sante, kjo qik është në besën e juvë. Kush është kjo qik? Është Hana, qika e zënunit. E ti, kush i e bre djallë? Nuk jam djallë, pasi azem. Jam qik. Nothing in me.